Përshëndetje fëmijë. Ja ku takuam përsëri në Lëndën gjuhë shqipe, klasa e 4. Tema e mësimit për sot është sa pas kemi ndryshuar këtë vit. Pra, ju e mbani mend kur keni qenë në klasën e parë, sa të vegjël keni qenë. Dhe sot jeni rritur dhe jeni në klasë të 4. Pra, ju ndryshimin e shikoni edhe vetë. Shikoj me kujdes në figurë. Djali sa i vogël që është duke shkuar në shkollë, por më vonë do të shikojmë se djali është rritur dhe është ulur duke bërë mësimet vetë. Për ta kuptuar më mirë se sa keni ndryshuar, ju do të pregatisni disa fisha. Brenda atyre fishave, ju do shkruani disa fjalë. Bëjni gati fishat, shkruajmë fjalët. Lojra, zhvillim fizik, zhvillim emocional. Por, këto fisha nuk do t'i lëmë vetëm me këto fjalë. Ne do t'i pasërojmë edhe me fjalë të tjera. Atëhere, marim fishën e parë. Lojra. E zgjerojmë me fjalë të tjera. Makina, formuese, top, futboll, volejboll, basketboll, e të tjera. Shumë fjalë në qoftë se ju vinë përsëri në mendje, ju mund t'i shkruani brenda kësaj etikete. Kalojmë tek etiketa tjetër. Zhvillimi fizik. E plotësojmë dhe edhe këtë etiketë me fjalë të tjera. Ndryshim, pamja fizike, pamja e jashme, gjatësia, e të tjerë. Basi të keni mbaruar së plotësuari edhe këtë etiket, kalojmë tek etiketa tjetër, zhvillimi emocional. Shkruajmë fjalë të tjera, edukimi i ndjenjës, besimi, miqësis, bashkëpunimit, e të tjerë. Shikoj me kujdes, mësuese. Kam paraqitur një pemë, ku janë paraqitur lojra të ndryshme të fëmijëve. Në fillimet e jetës, fëmijët kanë luajtur me lojra të thjeshta, por gradualisht, me rritjen e moshës, kanë filluar të ndryshojnë edhe lojrat që ata luajnë. Në qoftë se në fillim ne luanim me kukulla, me makina, me formues e shumë lodra të tjera, sot, fëmijët kanë dëshirë të luajnë volejboll, futboll, basketboll, hapa do lapa e shumë lojra të tjera që ndikojnë në zhvillimin e fëmijës dhe tregon që fëmijët janë më të rritur, pra edhe lojrat kanë ndryshuar nga viti në vit. Atëre, ne mund të themi së bashku, lojrat mund të përkufizohen si aktivitet spontan ose i organizuar që ofron kënaqësi, argëtim dhe zbavitje. Kur fëmijët luajnë, ata angazhohen në mjedisjet e tyre në një kontekst të sigurt, në të cilën mund të kombinojnë dhe praktikojnë idet apo sjelljet e tyre. Fëmijët rrisin aftësitë e tyre në zgjidhjen e problemeve. Pra, mbani mend kur keni qenë të vegjël mësuese që kur luani lojra të ndryshme ju ziheshit me njëri tjetrin, kurse sot ju nuk ziheni më, por bashkëpunoni me njëri tjetrin dhe zbatoni të gjitha rregullat e lojës. Pra, mësojnë fëmijët rrisin aftësitë e tyre në zgjidhjen e problemeve, mësojnë se si të përpunojnë dhe shfaqin emocionet, si të menaxhojnë frikën dhe të bashkëveprojnë me të tjerët. Pra ju, tani, bashkëveproni me të gjithë shokët dhe shoqet e klasës, duke zbatuar këtë rregulla që kanë lojrat e ndryshme që ju luani. Tani, do ndalemi edhe tek zhvillimi
fizik. Pra, shikoj me kujdes, të dashur fëmi. Shikoni se si ka ndryshuar fëmia. Kur ka qenë më i vogël, është bërë pak më i madh, e kështu me radhë. Pra, fëmijët gjithmonë vijnë në rritje. Atëhere, rritja dhe zhvillimi janë të lidhura, por dallohen dhe mes tyre. Rritja është zmadhimi i dukshëm i madhësisë së fëmijës. Ajo mund të vërehet në mënyra të ndryshme, duke përfshirë edhe rritjen e peshës, rritjen e gjatësisë, rritjen e bëllimit të kokës. Pra, fëmijët rriten shumë shpejt dhe ju këtë e keni kuptuar shumë mirë, sepse ju mund të hapni albumin që keni në shtëpitë tuaja dhe mund t'i kontrolloni shumë mirë se sa jeni rritur në gjatësi edhe në peshë. Dikush është ndoshur, por dhe dikush mund t'i të psuar, dikush është zgjatur shumë. Dhe do t'i jepja në një këshill, për t'a parë rritjen tuaj, ju shumë mirë mund të pyesni prindrit tuaj, a e kanë bajtur ato fletoren e regjistrimit të bebes që ku kanë qënë të vegjel, dhe ju aty do të shikoni shumë mirë ndryshimet që kanë ndodhur me ju. Zhvillimi fizik i mbulon aspektet e zhvillimit për të cilat mund të shohin se si ndodhin. Për shembull, farefisi shpeshherë komentojnë sa është rritur fëmia. Ata komentojnë se sa është rritur në aspektin e madhësisë, të gjatësisë dhe të peshës. Me rritjen e tij ndodhin dhe ndryshime të konsiderueshme të promocionet e trupit. Shikojni masin e kokës së një fëmije, pra si ndryshon nga viti në vit. Por, ne kemi edhe zhvillimin emocional të fëmijëve. Pra, dhe zhvillimi emocional të kjo fëmijë ka ndryshuar nga viti në vit. Mbaj mend, në klasë të parë, shumica e fëmijëve vini duke qarë në shkollë, sepse ishin emocionet e brëndshme që lindnin brënda tyre. Por, me rritjen e tyre, filluan të ndryshonin edhe këto emocione. Shikojmë në figurën e parë, një vajzë që është emocionuar dhe ndihet e mërzitur. Por, me rritjen e moshës, ajo filloi ta kuptoi. Tani, ajo vazhdon t'i bëj detyrat me kënaqësi dhe entuziazëm. Atëherë, zhvillimi social dhe emocional. Të mësuar me njerëz të tjerë, se në familje tona, ashtu edhe në shoqëri, është një nga pjesët më të rëndësishme të jetës. Pra, fëmijë, ne nuk duhet të rrim vetëm me pjesëtarët e familjes, por do të rrim edhe me shokut dhe shoqet në lagje edhe në shkollë. Një pjesë në të cilën familja dhe miqtë luajnë një rol të rëndësishëm, por socializimi është mësimi se si të sillemi me familjen dhe shoqërinë në të cilën ne jetojmë. Dhe ky ishte mësimi për sot te rubrika të flasemi, sa pas keni ndryshuar. Miru pafshim nga unë.